Albina Kelmendi ngjason shumë me aktoren e njohur turke. Ngjashmëria e madhe Albina Kelmendit me aktoren e njohur turke. Këngëtarja e njohur nga Peja, Albina Kelmendi, me sa duket ka gjetur sozinë e saj. Të gjithë shikuesit e serialeve turke mund ta njohin aktoren e njohur Ersa Bigic. Ersa dhe Albina duket se kanë tipare shumë të ngjashme në fytyrë me njëra tjetrën.